Tani, krejt jo ava vikend, vetëm 1 cent minuta me vetë vetan rë. Vetë veta? 1 cent ton javën vetë vetan rë? Me super rethin i Ipkos për pakot alo dhe tung, 1 minut brenda rethit me 10 veta kushton vetëm 1 cent. Për të aktivizuar super rethin për tër muajin, dërgoni SMS me tekstin M super në numrin 123. Ndërsa, për të aktivizuar për një javë, dërgoni SMS me tekstin super në numrin 123. Ipko. Falshtir.